përmirësimi i familjes. Allahu i madhëruar u ka premtuar besimtarve se do t'i përgjigjet lutjes së tyre kur luten fshehurazi për vëllain e tyre. Kjo është një nxitje nëse vëllai musliman është i mirë dhe i përmbahet rregullave islame. Gjëja më e dashur që gëzohet besimtari është familja e tij, ndaj dhe lutjet për të nuk rreshtin. O Zot, na dhuron neve bashkëshortë dhe pasardhës të mirë, që të jem prehje për sytë tanë dhe na bëj shembull për të devotshmit. Kjo është lutja atyre që i ka përshkruar i madhëruari në Kur'an. Ata të cilët kur ecin në tokë, ecin të qetë, me seriozitet, me personalitet e pamendje madhësi. Ata thonë: O Zot, na dhuron neve bashkëshortë dhe pasardhës të mirë, që të jem prehje për sytë tanë dhe na bëj shembull për të devotshmit. Allahu i madhëruar ju përgjigj: Njerëz të tillë do të shpërblehen me xhenet të lartë për durimin e tyre, dhe do të mirëpriten e do të gjejnë paqe. Furkan, ajeti 75. Pra këta luten që pasardhësit e tyre të jenë prej atyre që e madhërojnë Allahun dhe i binden vetëm atij. Hasan el-Basriu thotë: Asgjë nuk e bën muslimanin të gëzuar, përveç se duke parë fëmijën e tij të bindur ndaj Allahut. Profeti, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, thotë në një hadith: Nëse vdes i biri i Ademit, i ndërpritet puna e tij përveç tri gjërave, dhe përmendi prej tyre fëmia i mirë që lutet për të. O Zot, mos më lë të vetmuar, se ti je trashëguesi më i mirë. Zekeria, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, e bëri këtë lutje duke mos dashur që të jeti vetëm pa fëmijë dhe pa trashëgimtar. Ai e mbylli lutjen e tij me atë që i përshtatet asaj, duke lavdëruar Allahun: Dhe ti je më i miri trashëgues. Dhe vërtet, Allahu ju përgjigj lutjes së tij. Dhe ju përgjigjëm lutjes së tij. I dhuruam atij Jahjan dhe e përmirësuam gruan e tij. Enbiya, ajeti 90. Gruaja e Zekerias ishte sterile dhe Allahu i madhëruar e bëri që të lindte. O Zot, më dhuron nga ana jote pasardhës të mirë. Vërtet ti je dëgjuesi i lutjes. Kjo është lutja e Zekeris, por me një formë tjetër. Melaiket erdhën dhe i dhanë si hariqin e mirë për lindjen e Jahjas. Melaiket e thirën kur ai ishte duke u falur në mihrabin e vet: Allahu me të vërtet të përgëzon ty me Jahjan. Ali Imran, ajeti 39. O Zot, më dhuro mua pasardhës të mirë. Lutja e babait të pejgamberve, Ibrahimit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, i cili kërkoi pasardhës të mirë, të bindur ndaj Allahut, që të mbushnin atë boshllëkun, zbrazëtirën e lënë nga fisi dhe populli i tij, dhe i erdhi lajmi i mirë, dhe e përgëzuam atë me një djalë të urtë. Safat, ajeti 101. Ky djalë ishte Ismaili, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të. O Zot, më bëj mua dhe pasardhësit e mi prej atyre që falen rregullisht. O Zot, më prano lutjen. O Zoti ynë, më fal mua dhe prindrit e mi atë ditë që do të jepet llogari. Kjo është njëra nga lutjet e Ibrahimit, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të. Ai kërkonte prej Allahut që ai dhe pasardhësit e tij të ishin prej atyre që e falnin namazin rregullisht dhe sipas normave të caktuara, si dhe falje e mëshirë në ditën kur çdo njeri do të shpërblehet për atë që ka vepruar. O Zot, mëshiroi prindrit e mi ashtu siç më edukuan mua kur isha i vogël. Allahu i madhëruar i urdhëron besimtarët që të luten për prindrit e tyre për mëshirë gjatë jetës dhe pas vdekjes. O Zoti im, më frymëzo që të jem mirënjohës për mirësitë që ti më ke dhënë mua dhe prindërve të mi, dhe që të bëj vepra të mira me të cilat ti do të jesh i kënaqur, dhe më përmirëso pasardhësit. Un jam penduar tek ti dhe un jam prej muslimanëve. Lutja e Sulejmanit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, është lutje shumë e bukur. Nga kjo lutje kuptohet se personi që mbush të 40-at duhet ta ripërtëri pendimin e tij, si dhe falënderimi është cilësia e lartë e njerëzve të lartë. Dhe pak nga robërit e mi janë falënderues. Sebe, ajeti 13. Për këtë shkak, lutja e Sulejmanit është e përsëritur. O Zot, bashkoj zemrat tona, përmirësoj vetët tona, na udhëzon në rrugën e drejtë, na udhëzon nga errësira për në dritë, na largon nga të këqijat, të dukshmet dhe të padukshmet. O Zot, na beqaton të dëgjuarit tan, në të parët tan, në zemrat tona, në bashkëshortet tona, në pasardhësit tan, dhe na e prano pendimin. Ti je shumë falës dhe mëshirëbërës. O Zot, na bëj falënderues, lavdërues dhe pranues të mirësive të tua, si dhe na i plotëso ato. Transmeton Ebu Dauti. Profeti,
paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ja mësoi shokëve të vet këtë lutje shumë domethënëse. Ata e zbatuan dhe u amësuan brezave të tjerë derisa mbërriti edhe tek ne.